sot me pesë mars, me bashkëluftarën nga gjitha trevat e Kosovës, e troje shqiptare, me kolegë, me deputet, kryetarë komunave, me tri e treja, pra nderojmë këtu në Prekaz, në vendin ku ka ndohë kthesa e vetëdijes son kombëtare, e vetëdijes për shtirim, e ku i gjithë populli pranoj kushtrimin prej këtu, për të përballë, për të luftuar deri në shtirim. Mund këtë vend pushojnë legjendarët tonë, komandanti ynë, Adem Jashari, familja Jashari, por pashtu prej këti veni, nisemi më të fortë çdo herë për gjitha ato sfida e punë që na afreshin.